njërzit e mbetur ende prezidentit Basha, më kujtoni thoni të Reganit që nuk kam ikur unë nga Partia Demokratike, po ka ikur Partia Demokratike nga unë. Në farë mënyrë edhe Partia Demokratike po ikën nga zoti Basha në këtë kontekst, në këtë ngjarje, në këtë zhvillime. Dhe përpjekja për të marrë këto kryetarë të degën në përrethe të si, një pjesë e madhe të cilëve është hera e parë që u del emri publikisht, pra le të flasim në të sofrën e madhe politike në Tiranë, ku bëhet, dhe se cilë, një pjesë e konsiderueshme e tyre janë edhe të emëruar, kanë vetëm votën e emëruesit dhe jo të votuesit. Ata nuk kanë provuar në degët që drejtojnë, nëse kanë shumicën e antarësisë, kanë shumicën e votës dhe të vullnetit profesuesve. Kështu që kjo është një lloj omogjoje politike që serviret si kundrapesh e kësaj, le të themi, braktisjes nga ana e deputetëve që janë duke kërkuar të kafon deputetët. Pikrisht atë shëndetësinë e demokracisë, ti rikthejmë të zgjidhjen e këtij ngërçi kësaj krize besimit Partisë Demokratike, ta rikthejmë me votë. Këngulja e zotit Basha që ofron gjithçka, por nuk ofron vetëm diçka, të gjithë deputetët, nga ajo që më kanë ndjekur, të gjithë ata që qortojnë e kritikojnë zotin Basha, i kanë kërkuar atij dorëheqje, një gjë, jo shumë çka, as gjithçka. Diçka i kanë kërkuar që është mënjanimi nga detyra që mban aktualisht dhe të rikthehemi asaj që e zëvendëson, që është vota. Përpjekjet akrobatësit politike pastaj me të emëruar, me të deleguar, me njerëz nga pavarësisht për respektin konsiderat që duhet kemi për secilin prej tyre, për kontributin që ata kanë prej kohësh në Partinë Demokratike, janë kohëgjatë aty, nuk janë të rastësishëm, por në këtë ngjarje të madhe politike të PD-s, nuk është pesha e tyre që e zgjidh problemin. Nuk janë ata që si thush, do të ndajnë shapin nga sheqeri në Partinë Demokratike. Janë disa aspirina ose vaksina të përkohshme, që vetëm do të zgjasin disa orë ose disa ditë në maksimumin e gjës, dhe tek e fundit do të vinë një përballje e madhe. Nuk mund të ketë më vaj kandili për të shkuar, çfarë ka mbetur tani? Kë duhet të marr? Duhet të marr njerëz jashtë vendit, se jashtë nuk ka. Edhe ata që janë fshehur, këto të huajt. Kështu që ai duhet të bindet pikrisht bashkëpunëtorëve kryesor, grupi parlamentar. Nuk ka më tepër se kaq. Edhe zëvendësimet e bëra në Këshillin Kombëtar, duke hequr, duke përjashtuar, nuk zmadhohet partia duke përjashtuar. Vetëm të kurje vjen nga kjo gjë, edhe politikisht, edhe në marrëdhënie besueshmërie me demokratët, nuk kanë ai çudi të madhe në çdo lagje të Tiranës apo të qytetit apo të dalësh mes demokratëve të bësh një sondazh me njerëz të njohur se cilin prej palëve mbështesin, sigurisht maraku i tyre kryesor është Partia Demokratike. Por mënyra se si ata duan ta zgjidhin është ajo që po kërkojnë edhe vetë deputetët sot, përveç zotit Basha. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.